për gatitët e liri. Faleminderit, zotin e kryetar. Qëndrimet tona rrëdhimisht janë të njëjta për shkak se edhe gabimet në këtë projekt buxhet janë të njëjta sikur vite paraprake. Unë do të flas pak për sektorin e sigurisë apo për projekt buxhetin për sektorin e sigurisë, i fokusuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, në Policinë e Kosovës, në Ministrinë e FSK-s respektivisht në Forcën e Sigurisë Kosovës, por jo vetëm. Për Ministrinë e Punëve të Brendshme ka ardhur sërish të njëjta qasje, i njëjti trajtim me të njëjtit parametra ndaj kësaj strukture, e cila do të duhet të trajtohet krejtësisht ndryshe, krejtësisht në mënyrë më dinitoze, edhe në këtë projekt ligj. Njëkohësisht, edhe për Forcën e Sigurisë Kosovës nuk ka ndryshime. Madje ky projekt buxhet nuk siguron as mirëmbajtjen dinitoze të gjendjes shumë të vështirë të Forcës së Sigurisë Kosovës, pa lërë më të pretendohej për një zhvillim më shumë të kësaj force, për shkak se edhe qasja e qeverisë Kosovës ndaj Forcës së Sigurisë Kosovës po vazhdon të mbetet e njëjtë, pra edhe në aspektin e trajtimit buxhetor. Pra, ky buxhet nuk garanton tashmë as mirëmbajtje dinitoze, lërmë një investim serioz në institucionet e sigurisë. Si i tillë, s'kemi si ta përkrahim këtë projekt buxhet dhe do ta votojmë kundër. Zotëri deputet, kjo që sapo lexova është proces verbali i fjalimit të njëjtë që kam pasur në një vit më parë për buxhetin që ne tashmë e lëm pas, pra për buxhetin e vitit 2014. Me qëllim e lexova fjalën time të njëjtë, për fjalimin e njëjtë, për shkak se edhe qasja kësaj qeverie është e njëjtë, për shkak se edhe qeveria që po vjen pas asaj është e njëjtë, për shkak se edhe fokusimi është i njëjtë, për shkak se edhe të metat janë njëjta, prandaj njëjtë do ta kundërshtojmë edhe tani. Për kaq sa shohim, për Forcën e Sigurisë Kosovës është folur shumë vite më herët. Është folur edhe për ndryshimin e misionit të saj. Si mund ta ndryshoni, ta bëni Forcën e Sigurisë në ushtrinë e Kosovës respektivisht në forcat armatosat të Kosovës, ku keni parapar vetëm 41 milion euro për këtë forcë. Trajtimin këtë formë për Forcën e Sigurisë Kosovës është heqje dorë nga shëndrimi kësaj force në forcat armatosat të Kosovës respektivisht në ushtrinë e Kosovës. Pra, ju si qeveri e tashme trashëgimtare e qeverisë së kaluar, po i bëni gabimet e njëjta, qasjen e njëjtë për qëllimet e njëjta. Pra, përdesa është paraparë që edhe për vitet pasuese, jo vetëm për vitin 2015, por për vitin 2016 e 2017, mesatarisht të mbetet buxheti rreth 2.5 dhe në 2.7% për Forcën e Sigurisë Kosovës, atëherë edhe një herë kjo nënkupton se ju nuk do ta bëni Forcën e Armatosur të Kosovës, pra nuk do ta bëni ushtrinë e Kosovës, për shkak se kështu trajtoni edhe me buxhet, e dihet mirëfill se pa buxhet një gjë e tillë nuk mund të bëhet. Në raste të tjera, një përqindje e tillë e buxhetit për ushtrinë e vet do të ishte normale, përderisa dihet se buxhetet janë më të mëdha dhe përderisa dihet se shtetet të tjera rreth nesh, sidomos rajonit, po jo vetëm, kanë një shumë prafërsisht 3% për forcat e armatosura të vetat, por ato kanë këtë shumë dhe këndarje të justifikueshme për shkak se e para kanë buxhet më të madh dhe e dyta kanë tashmë një forcë të paisur, kanë një forcë ushtarake, kanë një forcë të cilën vetëm do duhet të avancojnë, jo ta formojnë siç kemi ne nevojë. Është evidente se kjo qeveri, pra, nuk e ka ndërmend ta formoj Forcën Armatosur të Kosovës, e shumëtja që kjo qeveri mund të bëj, nominalisht mund ta ndryshoj. Por edhe për këtë ndryshim nominal, nevojitet ndryshime kushtetuese, po për këto ndryshime kushtetuese, do duhet ju t'i pyesni ata zotëri të lartë atje nga lista serbska, pra edhe ky ndryshim kushtetues nesër do të kushtëzohet nga kjo mos e pa drejtë gjithsesi në dëm të demokracisë, pra edhe kjo ndryshim nëse ndodhë nominal, gjithsesi ju garantoni që nuk do të ketë një ndryshim esencial të Forcës Sigurisë Kosovës, garantoni gjithsesi që nuk do të ketë një ndryshim të misionit të Forcës Sigurisë Kosovës në Forcët Armatosura të Kosovës.